Mirëmëngjes. Urojmë të keni një javë të mbar. Ju përshëndesim nga Vila 24 këtu në News 24. Faleminderit që zgjidhni të qëndroni në shoqërinë e News 24 për të informuar dhe në këtë fazë të orarit t'i ktheni përgjigje pyetjes së përditshme. Po çfarë të gatuaj sot për drekë? Rubrika e parë e cila na takon me ju dhe përgjigjen e merr si gjithmonë nga Ida. Mirëmëngjes edhe nga unë. Përgjigjen, çfarë do gatojmë, si do ta nisim javën? Si do ta nisim javën? Shëndetshëm. Kështu e nisim javën e gjithmonë shëndetshëm. Javën do ta nisim me një recetë me bulgur dhe me një si mund ta quajmë, mezvakt apo snack në anglisht? Mezvakt. Shumë mezvakt të shishëm, të cilin mund t'ja jepni dhe fëmijëve me vete në shkollë apo ta merrni dhe me vete në punë, nuk ka apo dhe ta hani në shtëpi, nuk ka ndonjë gjë. Po ku ka rregulla për një recetë të mirë edhe të shishme. Dhe unë kam nisur një herë nga puna, Bruna, duke skuqur një qep në mënyrë që të shkurtonim pak kohën e përgatitjes dhe do të përgatisim bulgur me perime. Nuk e kam bërë herë tjetër. Këtë recetë mund ta bëni edhe në formën e gjellës dhe bulguri është shumë shumë i mirë. Për të përgatitur të pak të një herë një javë për vlerat që ai ka dhe nuk është për njerëzit që nuk që i ka një dietë strikte të pa gluten. Bulguri është grur i cili lahet, thyet, zihet, pastaj me qumësht, ka një përpunim të veçantë dhe prandaj vjen edhe kaq i shishëm. Jam duke skuqur një qep, t'ju them për bërësit. Po, radhën e punës edhe për bërësit. Atëherë, këtu kam një qep të prerë në kubik, kam rreth 4 speca me ngjyra, si që shikoni, i kam skuqur pak paraprakisht për të shkurtuar kohën në mënyrë që t'ua tregoj recetën të gjithën deri në fund. Këtu kam 2 domate të grira në rende, kam 4 patate të vogla, ja, si që shikoni janë nga kaq patate, të cilat i kam prerë pastaj në feta dhe do t'ja shtoj gjellës. Dhe kam një gotë bulgur të cilin e kam vendosur në ujë në mënyrë që të zbutet dhe të na gatuhet shpejt. Do me thënë, nëse doni që ta bëni këtë recetë brënda 30 minutave, vendoseni bulgurin në ujë që të rejgjet, në ujë të nxehtë, të rejgjet, dhe patatet janë patatet të verdha, janë nga ato të mijat që zjenë shpejt, me njëherë, kështu që kështu që receta do të përgatitet shumë shpejt sot dhe ju do të keni mundësin të shikni përgatitjen e saj hap pas hapi ashtu si që Ida po bën. Në qofë se i përqeni shumë brumrat edhe i hani në shtëpin tuaj, një ditë ku do të gatuani, le të themi, makaronat, do të ishte një alternativë e shkëlqyer që ta zëvendësonit me bulgurin për vlerat që ka. Me gjitha të edhe janë disa receta për shëmbull. Këtë recet ju mund të bëni edhe me gjithse me patatën shumë orizi nuk do shkonte. E lë me bulgurin në këtë rast. Me bulgurin, por recetat të cilat përmbajnë oriz, ju mund t'i zvendësoni shumë mirë një recet me oriz t'a bëni me bulgur. Po, ideja e të mbushurave që përgatiten zakonisht në tavë, në shtëpi dhe që i kemi të preferuara, mund të zëvendësoni në disa prej këtyre recetave orizin me bulgurin dhe do dalin një soj të shishme dhe shumë të mira. Ida, do të më tregosh hap pas hapi se çfarë do të ndodhë tek receta e parë për para se të prezantojmë edhe për bërësit që na nevojiten për të dytën? Atëherë, tek receta e parë, hap pas hapi, kam vendosur qepën, pastaj patatet, por mund të vendosni zbutur qepa, patatet mund të vendosni edhe specat njëkohësisht apo të shtoni përpara për shembull të shtoni specat pastaj patatet, me që kam bërë këtë proces, po ka urdis pak patate, do shtoj edhe specat dhe më pas do të shtoj edhe domaten në mënyrë që të gatuhen bashkë. Dhe domates t'i avulloj lëngu, po thuaj se, që të skuqet mirë, do me thëmë. Po të lidhet ajo masa, kjo është pjesa e pare procesit, ashtu si që përgatisim në shumë recetat të tjera, në shumë gjell të tjera të shtëpis, që ju i gatuan i përgatisni çdo ditë. Gjithashtu, duke qënë se tani ne jemi në stinën që po bëjmë zajiret e dimrit, dhe kemi barbunja, mund të përgatisni dhe barbunja, t'i bëni me bulgur, sepse shkojnë. O, asë interesante, nuk e kisha menduar ndo njëherë. Barbunja me bulgur që duan edhe atë salcën ose domatën, dalin shumë të shishme, edhe kombinohen. Po, eksperimentojnë njëherë, provojnë i këtë shijet, të sugjerit. Keni alternativat të ndryshme që mos të qëndrojnë gjithmon të ajo tradicionalja edhe
kur vin fëmijët nga shkolla, të thon, praktë. Kjo gjell, po, e drejt, e drejt. E vendos shumë shpesh, në njëherë, sepse e zotëroj ma që mirë një mënyrë të të gatuarit edhe disa receta sa që dashur pa dashur, pa. Duke që onë të ngarkuar, po duke patur edhe pun të tjera. Ndoshta nuk kemi dhe kaj shumë të fokusuara vetëm tek gatimi, tek receta që do të shërbejmë, mund të ndodhë, që një antari familjes të thotë për prapë këtë gjellë të cilën unë nuk e pëlqej shumë. Ja ku janë alternativat, mi afton që ju të zgjidhni. Janë të njëjtët kërbërës me të cilët ju gatuani çdo ditë në shtëpinë tuaj. Edhe nëse, e pasuroni pa, me shi edhe vlerë me bulguri në rastin konkret. Edhe nëse nuk... nëse doni që të konsumoni, të hani edhe mishë, dhe nuk mjaftoheni vetëm me... A, nuk e quaj një platë plot, nuk e quaj një platë plot, bëni disa fileto pule, po? Me limon, mm-hmm. i pish, një skush, një si të keni po? Dëshirë, në zgarë edhe i shoqëroni, e shoqëroni gjellën, dhe keni të kompletuar edhe një salatë, dhe nuk ka më nevoj, për asë edhe një gjë tjetër, do me thënë, do të keni marë perimet, pataten po e keni, domaten, keni dhe bulgurin pa. Që është gluteni, do të merni dhe proteina dhe kështu plotësoni vaktin edhe me një protein, salat. Protein, karbohidratet, pa. Kështu që si kundër Ida tha, shpejt e shpejt, ndërkohë që gatuhet bulguri, paralelisht ti qenë edhe mishi, pa. Mishi i pulës, filetot e pulës, për shëmbull, nuk i kaloni në pigan, por në furë që të jenë edhe më të shëndetshme që vakti të jetë i tillë nga fillimi deri në fund. Ida, prezantojmë përbërësit e recetës ja, së dytë? Ja, shtoj edhe pak domaten këtu. Patjetër. Vetëm se keni parasysh që gjella të dalin e mirë duhet që t'i rrini pak mbi kokë. Është ai sekreti, po, pra. Është përbërësi që nuk shkruhet në asnjë recetë grafikisht apo sido që ju ta gjeni të shkruar në faqet e librit. Është dashuria që derdhni mbi një recetë, dashuria dhe përkushtimi që do të thotë të rini mbi kokë dhe në momentin e duhur të shtosh përbërësit, që ato të gatuhen fiksa që duhet edhe gjella të lidhet pa, mirë, edhe... receta të lidhet mirë. Atëherë, të prezantojmë edhe përbërësit e recetës së dytë. Patjetër. Kam këtu pjadinat të cilat janë me fara kia nga Pocoloco. Pa. Që është një brend që e gjeni në dyqanet në Ranci, në gjitha dyqanet në Ranci, dhe janë edhe të thjeshta, edhe me farakia, ka edhe pjadina për të përgatitur tortilla, i kam marrë edhe ato që përgatisim një ditë të ushqim meksikan, duke qenë se shumë i mirë, na pëlqen shumë, edhe janë edhe ato petët e holla të cilat bëhen spring rolls, ato bryrëçkat e rrumbullakta, dhe të tregojmë sepse më pyesin vazhdimisht dhe them ku ti gjeni te dyqanin e Ranzi, si ti bëni, do t'i lyeni them me nisështë dhe me ujë që ato të ngjiten. Po diçka të ngjashme ne e kemi prezantuar edhe... do ta risjellim prapë po, sezonin e mëngjesit, zonjat e sigurisht që harrohet, por këtë arsye risjellim vazhdimisht në mënyrë tjetër. Ida i propozon në një mënyrë tjetër, duke dhënë një tjetër ngacmim apo një tjetër shije, por duke përcjell edhe një herë, duke sjellë në vëmendjen tuaj disa teknika që ne nuk i kemi patur të zakonshme në kuzhinë, por duke i gatuar një herë, dy herë, tre herë, pastaj të duket normale që të realizosh në mënyrë perfekte. Por nëse doni që të shijoni ato byreçka të shkëlqyra, ju e dini që mund të kaloni më një herë nga kanali ynë në YouTube, Villa 24, edhe i kujtoni gjitha në detaje derisa Ida të vi sërish me një recetë të ngjashme. Atëherë, do të përgatisim disa role, le t'i quajmë role, me nuk do të përdor çoko krem, që ta keni të qartë, nëse nuk doni të, do më të ndoni të hani shëndetshëm, dhe çoko kremi ka shumë gjëra të tjera në përmbajtjen e vet, ose duhet merrni një çoko krem me soja, me qumësht soje që ka në dyqanet në Ranzi, ose atë që është me çoko krem që ka edhe tahini brenda. Nëse nuk doni, do të përgatisim një çoko krem i cili ka çokoladën këtu, çokoladën në formë kopsash, po, si i quajmë. Megjithatë, mund të bënte punë edhe një çokoladë tjetër apo jo? Edhe qumësht, apo ky është më i lehtë për të realizuar çokokremin. Në dyqanin e Ranzi ka lloj-lloj çokoladash, ka të bardhë, ka me karamel, ka çokoladat Valerona, të cilat janë fantastike, që është brendi më i mirë në Europë përsa i përket çokoladave profesionale. Me të gjitha shijet mund të merrni, ti shkrini në banjomari, edhe ti përdorni për të lyer pjadinat, të cilat unë do t'i lyej me çokoladën që do përgatisim, dhe do vendos edhe bananen. Kështu që për sot ju duhet, këtë do t'a bëni me dhe mos, e them kështu që nesër
ta merrni me vete, t'u japni fëmijëve, me ta përgatisim çoko kremin vet. Nuk do bëhet tamam çoko krem sa ai ka dhe lajthi, por mund ta grimë edhe lajthin ose t'i shtojmë edhe pak krem kikiriku ose siç e kam marrë unë sot që do t'i shtoj pak tahini. Dhe do të bëjmë këto role, do t'i presim pastaj në feta, janë me zvakti më i shishëm që mund të ekzistojë. Prandaj kësaj recete janë dy receta. Nga njëra anë do të mësoni se si të përgatisni vet çoko kremin e shëndetshëm në shtëpi. Me përbërës të thjesht të cilët i gjeni në dyqanet në Ranzi dhe do të shikni të realizuar e të kompletuar një mesvakt nga Ida sot. Tani Ida, do duhet të japim edhe pak kohë që të zbuten perimet? Në fakt duhet që të japim pak kohë sepse dua që salca të, domethënë të iki komplet lëngu që ka salca, unë do t'i shtoj prapë ujë më vonë për të gatuar edhe bulgurin me të, por dua që ta avulloj salca totalisht edhe të bëhet shumë e mirë. Të ngelet vetëm ajo esenca, siç gatuhet një salc, siç bëhet salca e domates, që ne presim që të avulloj gjithë lëngu edhe tjetë. Njërë, deri në këtë pikë... Po, deri në këtë pikë, kur të... Po. Do të procedojmë, po themi, deri në këtë pikë do të ecim me këtë recetë dhe pjesën e lidhjes pastaj do ta realizojmë kur të rikthehemi. Me bulgurin i cili do 10 minuta do që të zihej, mos të them edhe më pak, sepse është pothuajse nga që pothuajse zihej nga që lindet në ujë. Po, është zbutur në ujë. Ndërkohë gjatë kohës që do të përgatisim recetën e ëmbël me zvaktin, do të finalizohet edhe receta kryesore për sot. Dhe kështu do të keni një tryezë të mbushur plot shije. Dhe, si qëta, Ida, plot dashuri me gjithë përkushtimin që do t'jepni këtyre recetave. Do të shkoj me njëherë në shtëpinë e rehatis, aty ku vinë propozimet më të mira, me çmimet më të leverdishme për gjithçka të rehatshme dhe cilësore, ku duhet ta merrni me njëherë, kështu që telefononi, pasi operatorët ju presin në këto momente, për të sjellë më të mirën tek ju. Komodita Home, ndjehu komod. Çfarë ka për drekë sot në shtëpinë tuaj? Në vilën 24, po përgatisim dy receta të shkëlqyera dhe të shpejta. Tek receta e parë, le të themi që dominues si përbërësi kryesor është bulguri, edhe pse njësoj i rëndësishëm dhe po merë më të përkohë për të përgatitur kombinimi i perimeve. Pa, e vërtet. Dhe kemi një kombinim shumë të mirë të perimeve. E vërtet. Kemi një qep të thatë, të cilën e kemi skuqur në kubik, e kemi skuqur para prakisht dhe kemi shtuar. Zgjodha speca nuk janë ata specat e shtrejnë të ngjyrësh, por duke qenë se tani ka një shumë llojshmëri është dhe perimja e stinës, ka një shumë llojshmëri, kam zgjedhë specë të verdh, jeshil, një të kuq me jeshil, edhe një të kuq të prerë në copëza katrore. Jo shumë të vogla. I kam skuqur para prakisht dhe pastaj shtova me patatet për të skuqur bashkë me qepën dhe dy domatet të grira në rende. Janë gatuar, janë gatuar shumë mirë dhe tani është koha që ne... Sepse i gatua me temperaturë të gadalt, të ullët, gjatë kohës që ne ishim në këtë hapësirë publicitare, pra... Dhe është koha që ne të shtojmë bulgurin. U zjen me qejf. Po, është koha që të shtojmë bulgurin, nuk do të ashtoj të gjithë sepse është... Nga që është zbutur në ujë të nxehtë, është fryrë gojë. Sa kohë le në ujë, Ida? Po e lash një gjysmëore në ujë, sa... Ndoshta edhe më tepër, ndoshta një 40-45 minutë që ka lënë Ida në ujë bulgurin në këtë rast, në ujë të nxehtë. Megjithatë zonja sa ta lënë në shtëpi mesatarisht? 30 minuta sa të gatuhet gjella. Bukur. Edhe... E ta shoh se mund edhe t'ja shtoj të gjithin, po... Duke parë. Duke parë, ja, Bruna, shife sa e mirë që del gjella, që i ka që të gjitha është plot vlera, dhe ju thash nëse doni që ta përfundoni si një vak të plot, thjesht të përgatisni disa file të pule, në të gatuara në zgarë, ose në tigan, ose në furë. Marinojni me mustard dhe me limon, dalin shumë të mira. Dhe keni një vak të plot vlera dhe plot shije gjithashtu. Tani do të shtoj kumin, është kumini erzaj që është e veçantë, e gjeni të hapur në dyqanet në Ranzi, në një sa të doni. Tu kam piper, është mix piperi, me mulli gati, si thamë për këta mullin që kanë këtë të veçantë,
që kur të përfundojnë, i mbushni sërish edhe... I keni në dyqanet në Ranci, që gjithë ja kështu. Praktike? Praktik umbyll. Pashtu edhe kripën. Po edhe shumë dizajn të këndë shumë kanë. Po, edhe janë mullin shumë të mirë. Bluan kripën, që është më e vështira. Ja, si që shifni. Edhe Ida ka filluar që e bluan kripën, thuaj se në çdo recetë të saj. E kemi dhe të pabluar, si të keni dëshirë. Jo, patjetër. Dhe kështu e trazoj. Ky është kremoziteti që dua të kem për gjellën. Ja, kaq duhet jetë. Do t'i shtoj edhe pak ujë që të zjen. Po. Por që kremoziteti final, shikojeni, është ky. Kështu duhet jetë gjella në pjatë. Atëherë, unë po lexoj edhe një herë të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur bullgur me perime, 4 speca me ngjyrë, 3-4 patate, relativisht të vogla, mesatare të vogla, një gotë bullgur, 2 domate, një qep, vajulliri, krip, piperizi dhe kumin. Ida përishton edhe pak ujë. Pak fare. Do t'i duhet një 10 minutë. Pa. Mesatarisht, që receta të jetë gati për të shërbyer. Kështu, e kam në temperaturë mesatare, patati është gatuar se e shtypa edhe unda, kështu që është okej. Dhe do të vazhdojmë me recetën tjetër, që është një snack, një mes vakt shumë i shëndetshëm, për ta marrë me vete qoftë për fëmijët në shkoll, apo edhe për në punë. E them për fëmijët në shkoll, po. Është një mesvakt, por nga ana tjetër, në këtë mënyrë do të keni mundësinë të mësoni edhe se si të përgatisni vetë në shtëpi Choco Kremin. Një produkt kaq të dashur nga fëmijët, por edhe të rriturit. E them, Bruna, për të marrë me vete fëmijët në shkollë, sepse janë duke më kërkuar receta për... Nuk kanë ide, nuk dinë çfarë sepse janë ditë për ditë. Janë 5 ditë në javë dhe duhet që të kemi ushqime të ndryshme, me gjithë se unë jam e mendimit që fëmijëve mund të jepni edhe nga gjella që keni përgatitur në shtëpi, edhe perime të pjekura, edhe mish, po varet sa praktike është, si është ambienti në klasën e tyre. Shiko, Bruna, e di si... Ka shumë faktor që ndikojnë dhe i kufizojnë prindrit, por edhe fëmijët që të marrin... Shiko, fileton e pulës, nëse është me copëza, apo perimet me copëza, patatet e pjekura, po edhe orizin mund të marrin dhe të hanë me një lugë, nuk ka ndonjë gjë, po është problemi që ndronë tek fëmijet e tjerë që marin, se e kam hasur edhe vete, dhe gjoj edhe me ndjekësit me, blejnë kryesisht jo kruasan, jo patatina, jo ndojnë ditë dhe suflashe, po më thoshtë të quni, kështu që dhe me thënë ndihen, nuk ndihen mirë kur marin këto ushqimet e gatuara në shtëpi, dhe fëmijet e tjerë kanë ushqimet e gatshme. Duhet të fillojmë të gjithë, duhet nisim, duhet ta bëjmë të gjithë që... Kjo është që të gjitha nëna, të gjithë prindrit, se nuk është detyrë vetëm e nënës, por të gjithë prindrit, të gjitha ata që kujdesen për fëmijët, duhet jenë në një linjë në këtë drejtim, që ushqimin fëmijët ta marrin me vete. Nuk ka asgjë më të shëndetshme dhe më të shijshme, më të mirë se ajo që do të përgatisni vetë ju me duart tuaja për fëmijën tuaj. Dhe dal nga dal, jam e bindur që do të filloj edhe vetë fëmija ta vlerësoj dhe ta pëlqej shumë shijen me të cilën shkon në shkollë apo ushqimin që e merr me vete. Sa të filloj të ngrohet pak, ndërkohë jam duke ngrohur para praktikisht. Edhe nutricionista Hyrita Basha vazhdimisht na jep sugjerime për ushqime të vogla që mund t'i marrësh lehtësisht me vete të ambalazhuara, si që janë frutat e thata, frutat e thara, dhe kombinimi tyre do të kishte qenë perfekt për t'u përfshirë edhe me receta të thjeshta, si ajo që Ida psil në vëmendje sot për ju, dhe fëmia do të kishte diçka me shije dhe me shumë vlera për të ngrënë në kohën e pushimit gjatë shkollës. Tani na tregos se çfarë po bën, mos na mbas asnjë element nga përgatitja e Choco Kremit. Jam duke shkrirë çokoladën me pak qumësht. Po, me pak qumësht, mund t'i shtoni edhe pana për ëmbëlsira, por më mirë qumësht që mos t'ja, sepse ka më shumë. Edhe unë do të sugjeroj që qumështi ka më shumë kalori pana, prandaj mund t'a bëni në banjomari, por mund t'a bëni edhe në trajtën perfekte, mori edhe në këtë mënyrë. Me temperaturë të ulët. Po, edhe banjomari atë trajtën e kremit të dëshiruar. Edhe në banjomari, Bruna, kështu duhet i rim, kështu që
e ngrojm, e pjekim pak nga të dyja anët, shumë pak, nuk do ta pjekim shumë. Këto lloj piadina që ne jemi duke përdorur, të cilat kanë edhe fara të kia brenda, janë fantastike. Domethënë vlerën që kanë këto piadina, përpos faktit që janë me brum, domethënë, ja kanë shtuar, i kanë shtuar vlerën duke i shtuar dhe fara të kia brenda, janë fantastike. Kështu që do ju sugjeroja që ti përdornit, se janë shumë të mira. Atëherë, ja ku e kemi çokoladën, e kemi gati, ndërkohë që ja kemi shtuar edhe qumshtin. Po. Ja. Kemi këtu edhe tahini, që është pasta e susamit. Po. Dhe ka akoma, jep akoma më shumë vlera, sepse është yna ato produkte të cilat gjatë kreshmës ortodokse, për shembull grekët i përdorin shumë, po, dhe kryesisht luajn bukën me gjalp edhe me tahini, sepse ka vlera nga susami. Po. E vërtet ka shumë vlera. Ka shumë vitamina susami. Edhe t'i jep edhe shumë energji. Po, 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 edhe energji. Ta themi edhe këtë. Shi si u bë. Pra jo vetëm për fëmijët, por edhe për veten tuaj, si një mesvakt, një moment kur dëshironi që të hani diçka të shishme dhe të ëmbël, një kombinim i susamit, i pastës së susamit, tahinit, në rastin konkret, me pak t'njalt, për shëmbu, do të kishte qenë një kombinim i shkëlqyer. Ka dal perfekt, nuk e vinim në diskutim. Thjesht po prisnim të shiknim radhën e punës. Tre përbërës. Tahini, pak qumësht dhe çokoladë. Për të tretur, për të shkrirë. Po, çokoladë për ëmbëlsira. Gjalpin e kikiriku do të ashtosh apo nuk ka nevojë në këtë rast? Gjalpin e kikiriku jo, sepse do të bëj një me çoko krem dhe një me gjalp kikiriku. E kuptova. Po. Kjo për të demonstruar dy shije të ndryshme për të finalizuar recetën. Edhe pse recetën e parë tashmë besoj e memorizuat e mbajtët shënim, se si të realizoni vetë në shtëpinë tuaj çoko krem. Një moment, Bruna, se po, po. Ti e di që unë e kam zakon, ti harroj gjërat. Jo, nuk i harron gjërat, por paralelisht, ti, po, të duhet të merresh me minimalisht tre gjëra të ndryshme, kështu që është krejt normale. Të lutem, vetëm këtë. Patjetër, të duhet më apo kemi përfunduar? Jo, nuk më duhet, kemi përfunduar me atë. Po e lyej. Po. E lyej me çoko kremin. Që sa po e gatuam, e bëm vetë? Ja, kështu. Ne banakun këtu e kemi që nuk na... Më dhe nëse vendosim të nxere lartë, nuk na digjet banaku, ta themi po. Dhe këtë. Se më... e vërtet. Mirë, të shohim edhe një herë të lexojmë grafikisht të gjithë përbërësit me të cilët Ida po përgatit sot role me banane, 2 piadina, 2 banane, 100 gram çokoladë, 3-4 luk qumësht, 1 luk tahini dhe pak tërshër. Fillimisht, Ida treti 100 gram çokoladë me 3-4 luk qumësht dhe më pas, kur morën trajten kremoze, i shtoi dhe masën e tahinit. Kështu përfitoam pikërisht këtë çoko krem që duket perfekt dhe i shishëm. Dhe shtoj edhe pak tërshër. Shtu bananen. Një banane e bërë mirë, po, apo janë të nuk pjekura. Është regull? Jo, janë të pjekura, nuk është regull. Unë këto mora sot, mira do ishte tishtë pak më e madhe, aha, që të ta merte komplet, po s'ka gjë. Ja, kështu. Deri në fund, sa interesante. Është ngjitur dhe sa praktike. Është, e shikoni, është në këtë formë. Është e parezistueshme. Unë po lupi abuzët. Ja, ta pres. Megjithatë edhe në këtë trajs do të ishte shumë praktike për të ngrënë. Tani për ta vendosur e për ta servirur pak më këndshëm, edhe për një efekt vizual, këtu në kamera, po, Ida po i bën në po, edhe, rolet kështu, vogla. Në fakt, kështu, ja si jepni edhe, po. Po, ja jepni me vete fëmijëve dhe nuk bëhen pis. Tani këto cepa do t'i ham në dyja. Pa tjetër, pa tjetër. Ndërko... Dhe do t'bëj dhe një tjetër, e cila është me
Në një moment, pastroj pak duart. Pra, ideja e parë u përcol nga fillimi në fund për mënyrën se si ju mund të realizoni kaq bukur edhe shishëm role me banane dhe çoko krem të përgatitur veç me piadina, në rastin konkret, piadina të cilat i gjeni në dyqanet në Ranzi, të pasuruara edhe me fara Kia. Ida do të realizoj edhe një tjetër role, edhe një role tjetër me gjalp kikiriku dhe me banane, por procesi është i njëjti. Kështu që ju e morët mesazhin edhe e kuptuat se si e realizoni në shtëpitë tuaja. Për pas dite do të ishte perfekt, por edhe për t'ua dhënë fëmijëve në shkollë, apo nëse dëshironi me vete të merrni diçka të shijshme. Dhe nga ato ushqimet që realisht të mbajnë, që janë kafshata të vogla, por që të mbajnë, do të ishte një ide shumë e mirë. Këtë duam për fëmijët që këto ushqimet t'i mbajnë. Po. Dhe të rezistojnë disa orë në shkollë, edhe gjalp kikiriku këtu. Shumë thjesht. Është jo, më thjesht gjalp... e kash, nuk mund të ketë një recetë që të impenjon vetëm 5 minuta, një gjë që mund ta bësh lehtësisht edhe në mëngjes, do të thënë me gjithë atë ngutin edhe nxitimin që ka mëngjesi, kjo është ndër ato receta që nuk të kufizojnë as pak edhe mund të realizosh shpejt e shpejt. Nëse do të ishte pak më ngrohur piadina, atëherë do të hapej edhe më lehtë edhe gjalpi kikiriku, por ne në këtë presion kohe që jemi, ta duhet ta demonstroj. Edhe pse tash i dashë, gjithsesi është përcjell mesazhi, shkruar ideja. Dhe zonjat e cilat dëshirojnë që ta shohin edhe një herë, ta kujtojnë se si e përgatitëm këtë recetë. Recetë në 2 minuta. Po, në 2 minuta. Kjo është vërtet një recetë në 2 minuta. Në 2 minuta. Ju klikoni në kanalin ton në YouTube Villa 24 dhe aty do të gjeni të gjitha recetat e përgatitura nga Ida çdo ditë, të organizuara, edhe mund të lini edhe komentet tuaja gjithashtu. Nëse dëshironi thjesht ta lexoni, atëherë kaloni në Balkan Web. E lexoni të përshkruar në detaje dhe e realizoni vetë. Mbaruam edhe të dytën, vetëm për të prerë. Këto janë ide të ëmbla, sepse vazhdimisht Ida na ka sjellë receta të kripura me piadinën. Por është shumë mirë, sepse fëmijët i duan të ëmblat, nuk i refuzojnë të ëmblat, dhe në këtë mënyrë na vjen një recetë shumë e pasur dhe shishme. E imagjinoj se sa foto e bukur do t'jetë ajo që do të shoqëroj recetën që Ida e gatoi në vetëm 2 minuta. Ndërkohë edhe bulgurin e kemi gati për t'u shërbyer gjithashtu, ka arritur në konsistencën e dëshiruar edhe ka një larmi të ngjyrave, duhet shumë e bukur, pa dyshim e shishme, e pasuroni me vetëm një fileto dhe vakti është gati. Vakti me të kripura, edhe me të ëmbla. Do ta servirim apo do të mjaftohemi me atë që shohim? Ta sjellim se më pëlqen shumë si bukur, duket kështu në tigan. Ja. Ja. Edhe siç ju thash, kjo është edhe konsistenca e dur që duhet ketë gjella, të jetë pak fare e lëngshme. Dhe shumë pak është, domethënë, dhe në pamje mund të thoni duket si oriz, por është bulgur. Po, po. Po për këtë arsye Ida tha që disa receta që ju përgatisni vazhdimisht me orizin, e zvendësoni me, bulgurin dhe do të shihni sa të shishme do të dalin, përveç se nuk do të mërzitet, se nuk hani gjithmonë të njëjtën gjë, dhe nga ana tjetër merrni edhe disa vlera që ka bulguri. Ida, fantastike si çdo ditë. Receta të shkëlqyera që bëhen shpejt e shpejt. Na kënaqe. Faleminderit. Do të përshëndetemi me Idën nga këndi i kuzhinës për të vijuar me sallonin e shtëpisë ku do të presim Mikesha, me cila do të diskutojmë tema vërtet shumë interesante dhe të dobishme edhe për ju.